Tio medo, Bertão, olha. Tio medo, para compassar meu irmão ali. Esse é ele, o Mahaltão, que não te conta. Ah, tio medo, Bret, tio medo. Chama mais na bone, olha. É, fala me dizer. É, pá, viu, tio. Pô. Chui, me diz. Oi, mora, de mãe, chato, de mãe, puxa, de mãe, mãe. Qëre, apë të kujtuat, shkune të kona. E, mërgjec, cim, qërë është të pasam? Bërë zoa kërë erdhe, edhe më mërzita, si më së më mërë për gjithë me lesin. Po, jeta është të tjilë. At kujtohet sa se fanë e këna bonë në në kisë fibre që bërë. Qështë kujtë të tjetë që rakisë e pi, po së më të përmi tëri, kështë me, të në mishu ka i godë bashkë, se shumë kujtime i kemi bashkë, shumë kujtime i kemi për i të u bashkë. Hajde këzuar. Hajde këzuar, hajde këzuar. Për lesin. Hajde këzuar, pa, pa, pa. Ndeve re dyja, pashkojmë vjetë. Pa. Te që ishte mu kujtue, atë kujtuhet dim njëftërë, kur i pat hub u nozan bërë, së në gjoj ke vjeti. Luna janë të dhe posë, unë e dërkë të akry me vete që më hub u nozan, nuk e këmë shtime. Dera ja u nozë që këmë. Ku që më hub i dhe dre që këmë. Që dhe bu më mërë të shaj, nuk të jemi. Jesh, jesh. Aha, mërë të jemi. Dhe zëmë ka hub një u nozë, hëtë një për gjoj e vërë. Ku të hub i vlavë jam? Më hub i që të më hub i. Sa këra të konë? Qëpa pra rasim sa kara të kone, do kote të kone? Mo me e fa... Aloj, halëmëre, lëpë, halëmëre, lëpë, eshte një durë, vërë. Lëpë, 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 mirë, se në është e gjonë. është mirë e fërta. Pa nga një notin të posë, pa hamë krytë me vetë, të gjithë më upi. Lëpë, lëpë. Ati që mirë. Ka ndra du të përthesh, ku i kja hmonkit. Lëpë me asim, am kja ala me jo. Pa, pe lybi. Ha, që të një du të që sajnë të ka në shtarë. Ati shimin, vete mëre kita hmonk, ku e saksisht, ku e ka hupën, një aronje të mërdhina. Ej, ollet, o të rrë, po ku të rrën, që farë vendi të rrën? Kësh? Unioza. Unioza më kanon që atje. E këtu shka për një këtu? Po be, qamin, po këtu e drita tja tërë nuk e shë. Hadi, hadi, zoom over here. Ah, pa, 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 pa.